Të premtën e katër gushtit, jeta e natës në lokalin Bon Vivant po zhvillohej normalisht, edhe pse në një tavolin kishte njerëz të armatosur. Në momentin kur do të futej brenda lokalit Andi Pajaziti, i njohur me novkën italiani, gjithçka do të ndryshonte. Dugazhi Nikolaj, një person me të kaluar të bujshme kriminale, do t'ja bënte një ftesë Andit për të shkuar në tavolinën e tij. Nikolaj po shoqërohej nga Kastriot Ramadani dhe disa të tjerë. Me t'ja bërë me shenjë Andi së bashku me Gëzim Zakutin, afrohen dhe nisin një diskutim. Një konflikt i mëhershëm do të përshkallëzonte situatën. Pas një debati, Kastriot Ramadani godet me shishe xhami Andi Pajazitin mbrapa në qaf. Në pamjet që janë bërë publike nga kamerat, shihet teksa në ato momente Andi nxjerr armën dhe shkrep në drejtim të Nikolajt e Ramadanit. Një person tjetër ndërhyn. Ai supozohet të jetë Hisnigecaj, pjesëtari i FSK-s. Pas përleshjes, mbetën të plagosur Kastriot Ramadani, Andi Pajaziti, Hisnigecaj dhe një kliente e lokalit. Dugazhi Nikolaj arriti të ikte policisë. I njëjti ende ndodhet në arrati. Kastriot Ramadani nuk ju shpëtoi plagëve të marra dhe humbi jetën në ÇKUK. Andi Pajaziti, dyshuar kryesor për këtë vrasje, Hisnigecaj dhe Gëzim Zakuti ndodhen në paraburgim 30 ditor me kërkesë të prokurorisë.